Momenti kur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania u fikën drita dhe Luizi mori çekun prej 100.000 eurosh. Luizi më në fund bëri realitet ëndrrën e tij, të cilën shpeshherë e ka përsëritur brenda shtëpisë. Prej kohësh ai ka thënë se nëse shpallet fituesi këtij edicioni ka dëshirë të fikë dritat e shtëpisë. Pasi shpalli edhe veten fitues, ai hyri sërish në shtëpi dhe fiku dritat me dëshirën më të madhe. Pa diskutim që kjo ka qenë një ndër arritjet e tij më të mëdha deri më tani. Ndërkohë me të arritur në studio, kampioni kësaj gare u prit me duart trokitje të shumta nga publiku. Ati u dhurua edhe çeku prej 100.000 eurosh, ndonse vazhdimisht u tha banorëve se çmimi final nuk do të ishte i plot. Shkak kanë qenë sanksionet, por këtë herë duket se gjithçka ka ndryshuar dhe Luizi do të ketë në dorë 100.000 euro.